sot fillojmë një turne prej 9 ditësh. Uroj edhe shpresoj që të gjitha goca që marrin pjesë në këtë turne të japin më të mirë në vetë, edhe ne shpresojmë që cilësia e ekipit të jetë në nivelin e dur. Ne do shohim se sa është punuar nga gjitha goca dhe çfarë niveli janë. Shpresojmë që të evidentojmë elementet më të mirë dhe këto të jenë shpresë për U17-ën. Unë shpresoj dhe ne kemi treguar edhe në grumbullimet e tjera dhe në ndeshjet e tjera, paktën me U17-ën, sepse pas shumë kohësh ne kemi një grumbullim me U16-ën. Dhe unë jam shumë e bindur duke parë edhe ekipet para arse, që ne çdo vit kemi element shumë të mirë dhe goca që punojnë shumë fort, kanë dëshirë dhe kanë një pasion që ndoshta asnjëri nga ne nuk e mendon. Unë jam shumë e bindur që goca do përballen edhe jam shumë e sigur që ne kemi për të dhënë maksimumin dhe do jemi në një formë mbas edhe më të mirë se ekipet rivale.